Tani jemi në fillim, në fillimin e pandemisë, sepse nuk kemi shumë rastet në Rusi. Për sot kemi më shumë se 1500, por Rusi është madh, kuptoni. Por në Sankt Peterburg, gjithashtu s'kemi shumë rastet e konfirmuara, afërsisht 50. Në Moskë, në kryeqytetin, është më shumë, patjetër, më shumë se 1000, por edhe tani ne kemi filluar të rrim në shtëpi, në vetëzëlim, kështu, edhe ne mësojmë si të jetojmë në rrethinat e tilla, por jemi mirë.